Rikthehemi në studio ku ne do të flasim për gjalpin. Tashmë e keni vënë re që tryeza jonë është e tembushur me produkte të lufrës. Ne falenderojmë që na mbështetën për realizimin e kësaj teme ku ne do të flisnim për gjalpin. Faleminderit të ftuara që ndodhen në studio. Të ftuara në studio janë Antoneta Ndreka dhe Drita Deçovi, mirë se erdhët. Antoneta është drejtoresha e prodhimit në fabrikën Lufra, njëkohësisht dhe administratore, ndërsa Drita Deçolli është teknologja, e cila është shumë e rëndësishme si pozicion, do ta shpjegojmë gjatë emisionit. Teknologu është le ta quajmë Aja, apo jo? Jam je dakord me mua, Antoneta? Shumë dakord. Antonet, më shpjego pak Lufrën në vendin ton. Nuk ka frigorifer në familjet shqiptare ku nuk gjen një produkt të lufrës, qumshti, kosi edhe gjalpi që ne kemi sot në studio. Nga e ka marrë emrin edhe sa kohë keni në tregun shqiptar? Lufra ka filluar aktivitetin qysh në vitin 1992 ose më saktë në shtator të vitit 1992. Kemi filluar faktikisht, kemi hyrë rastësisht ke qumshti sepse unë vi nga fusha e mjekësisë, im shoqë është ekonomist edhe na erdhi dikush që na tha për të grumbulluar qumësht, filluam e grumbulluam një 120 kg qumësht me sa mbaj mend, dhe ai personi që na erdhi për të na thënë grumbulloj, nuk erdhi më ta merrte qumështin. Ju ngeli qumështin e te? Tani na ngeli qumështin, u detyruam ta bënim gjizë, po faktikisht edhe me ekonominë e tregut nuk ishim mësuar dhe nuk dinim as ta shisnim, dhe po thuaj se ashtu iku. Pastaj filluam avash avash, nga që i kishim dhënë fjalën fermerëve që do t'ua marrim qumshin, fillua pastaj më shoqëti dikë tjetër për t'ia dhënë këtë qumësht. Fillua me grumbullim qumshti, disa kohë vazhduam ashtu, pastaj duke parë që kishte teprica të qumshtit, plus që kishte dhe uri të tregut për produktet e bulmetit, kishte mungesë të djathtit të kosit të këtyre, fillua me djathtë të bardhë. Lindi si nevojë në fakt nga kërkesat e tregut. Faktikisht lindi si nevojë nga kërkesa e tregut. Pastaj duke ardhur dhe duke u zhvilluar ato të ardhura që na vini gjithmonë investoheshin në fabrikë, filluam po bënim kos me shishe qelqi siç ka qenë në kohën e monizmit. Edhe në fakt edhe e këto paketimet që kemi në kryes janë si të dikurshme. Janë ruajtur pak a shumë. Pastaj filluam me kosin në shishe plastike, në gota plastike, në shishe plastike, derisa kemi ardhur sot në industri të zhvilluar që kemi makineri moderne, kemi futur edhe kartonin, produktet e tjera, do më thënë. Një gamë e plotësi. I parapriu pjesës emisionit, të ndërko, me që jemi tek momentalisht Lufra dhe teknologjia e saj më fundit, ne kemi realizuar një klip në ambjente të tuaja. Gjalpi që në kohët e lashta është prodhuar në mënyra nga më të ndryshmet në popuj të ndryshëm, duke përmendur këtu rrahjen e qumshtit me lëkurën e dhis, që është përdorur dikur në lindjen e mesme, dhe deri tek dybeku që është karakteristika edhe për Shqiprinë. Por si prodhohet gjalpi në ditët tona me teknologjinë më moderne? Për këtë kemi ardhur në fabrikën e përpunimit të qumshtit Lufra, një nga më të mirat në Shqipëri dhe me standardet më të larta. Le të shohim bashkë procesin e prodhimit të gjalpit në këtë fabrikë. Na ndiqni. Ndodhemi me zonjën Antoneta që është drejtoreshe prodhimit në fabrikën Lufra, e cila do të na shpjegojë hapat që ndiqen për prodhimin e gjalpit. Në çfarë stacioni jemi këtu të fabrikës? Këtu është pritja e qumshtit ose pranimi i qumshtit që vjen nga fermat. Këtu është kontakti i parë i qumshtit me fabrikën. Qumshti vjen nga fermat nëpërmjet boteve të qumshtit. Qumshti kalon në mënyrë automatike përmes qumshti kalon në mënyrë automatike nëpërmjet tubacioneve me pompa dhe kalon drejtë në depozitat e pranimit. Këtu jemi në laboratorin e pranimit. Këtu bëhen njësër testesh, bëhet testi i mastitit, për qeliza somatike, bëhen analizat fiziko-kimike, yndyrë, lënë të thatë, proteina, falsifikimet ndryshme në qumësht e të tjera. Bëhet testi antibiotikot shumë i rëndësishëm, si për gjalpin, ashtu edhe për qumështin. Dhe njësër analizasht të tjerat me laboratorit që ka komplet. Pra këto analizat të qumshit bëhen për çdo prodhim të bulmetit, jo vetëm për gjalpin. Do qumësht lënë dhe parë që hynë në prodhim, më përpara do t'i bëhet analizat, do kontrollohet, pastaj do ndahet si pas destinacionëve që duhet. Atere këtu jemi në një repart tjetër. Këtu jemi në repartin e pasterizimit.
Mbasi qumshi vjen në pranim dhe laborantja me teknologën kanë përcaktuar destinacionin e qumshit për kohë, për qumës, për gratë, për qare kanë përcaktuar. Vazhdon të hynë në prodhim në përmjet këtyre valvolave automatike, të cilat apen dhe mbyllën për aqë sasi qumshi sa do pasterizatori. Ky pasterizator është me 10.000 litra në orë, kanë një kapacitet 10.000 litra në orë. Mbasi vjen qumshi këtu, hynë në parangroje, kalon nga parangroja në temperaturën 55 gradë. Pasi parangrojë, qumë që kalon në separator, që në separatori, i cili bën standartizimin e qumësit, një kohësit dhe pastrimin e ti. Me standartizim të qumësit, do të kuptojmë të qumësit, që pam ne, për shumë, qumësit që ne pam në antë që kishtë e ndyrën 4.12% ndyrë. Ne qumësit e pastrizuar në trege, keni me 2% ndyrë, në sasia me pak atere, ne të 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 standartizohen dhe të të ndjerim qumësit me 2% të ndyrë. Ndyra e tepër? Ndyra e tepër gjithjet e kthehet në krem, kurse ndyra tjetër, basi pastrojt, bashkojt përseri me qumësit, hymë përseri në pasterizator, bëhet parangroja tjetër dhe kalon në baktifugë për të bërë pastrimin. Baktifuga, ndan 90% të bakterjeve, në shkakon jasë para të qumësit të hyjë në pasterizim, dhe të bërë një pastrim 90% të por ajo është për prodhimin e qumësit. Për prodhimin e qumësit të kohësit për të gjitha në shpërgjitha. Për të prodhuar gjalpi në shërben kjo kremin që dhe të prodhuar gjalpi në shërben kremin. Pasi e marim kremin, në fund të ditës i gjithë kjo kremin të del, putët përshëri në përpunim, sepse kjo kremin është i pa pasterizuar, është në temperaturën 50-55 gradë. Kjo kremin pasterizuar të fund të ditës po temperaturën e duhur, lijet pohet, me kulturat përkase, për tizan aronën dhe qienë e duhur, për të arruaj aronën dhe qienë e gjalpit. Atere, Neta, kremi pasi ka dalë nga pasterizimi, vjen në dhomat frigoriferike, dhe qëfar ndodhë të duhë më pasë? Basi kam parruar pasterizimin, është fermentuar, është hedhë të kultura fermentuse, kremi vjen dhe ruhet në dhomat frigoriferike, deri sa arrim pH-në e duhur për të këthyre në gjalpit. Dhoma frigoriferike e kremit është 4 gradë. Në basi ka mbaruar fermentimi i kremës dhe pH-i ka arritur në normalitetin që duhet për të bërë gjallë, atëre e marim kremën. Me fermentimin e kremës nënkuptojmë ullin e nivellit. Nënkuptojmë arritje në një pH-i të caktuar për të bërë gjallë. Po. Në basi ka arritur këtë, krema hidhet në këtë makinerie cila bën darjen e dhalës ose më mirë të për darjen e ujt nga gjallëpi. Në basi të mbarojmë procesin të të shojmë se si është ndarë dhala dhe gjallëpi veç. Sa minuta kërkonë që? 15-20 minuta maksimumi, gjallëpi është gati. Tani me sa duket e kam mbaruar procesin? Po, tani kam mbaruar procesi përpunimit, të da hapim dhe të shikojmë se si është ndarë gjallëpi nga pjesa tjetër. Si që duket edhe nga pikat e dhalit që dalin tani, është ndarë, kjo është gjallëpi, i cili është në formën e ti më të mirë. Pra tani është gjallë dhe nuk është më kremë? Gjallë. Basi bëhet procesi larjes, zbrazet poshtë ajo dhala që ka ndarë nga gjallëpi, pas taj filloj me lajmë, basi bëhet procesi larjes, hidhët në përkova dhe kalohet drejtë në përfrigorifer, gati për të ambalashuar. Në përkova kemi gjalpin që kam baruar procesin, po është akoma i papaketuar? Po, është akoma i papaketuar, pa ambalazhuar. Ky gjalp ruhet këtu deri sa, duhetën, basi tundet në mëngjes që nëzirët ndajet nga krem të dhejt në gjalp, vjen këtu, që ndronë disa orë sa me ngrinë e duhet që ta punoj dhe makineria, normalisht që gjalpin ruhet në ngrinë edhe për të ruhet rëblerat e të ushqyese. Këtu është jemi në repartin e paketimit, mbas i del nga dhomat eftojes, gjalpi vjen këtu dhe bëhet gati për të paketuar. Vjen gjalpi ngrirë? Gjalpi ngrirë, si pas temperaturës që e kërkon edhe makineria për të punuar. Që futemi në dhomën e paketimit? Gjalpi ka dal nga kovat, vjen këtu, hidhe tek makineria e mbushjes të paketimit, pasaj vazhdojmë e ngrirë gjalpin të paketuar në kovat. Thank you.
Në sa lloje paketimesh del gjalpi? Momentalisht makineria është në prodhim për gjalpin 100 gramsh, por prodhojmë edhe gjalpin 500 gramsh dhe gjalpin 250 gramsh. Pastaj normalisht sipas kërkesave të marketeve, të cilët me të cilët ne bashkunojmë, mund të bëjmë edhe formate të tjera, por kryesisht në treg janë këto tre format. Kjo është dhoma frigoriferike, ku ruhet produkti i gatshëm. Në këtë moment, produkti ka mbaruar përpunimin të gjithë dhe është gati për në treg. Këtu është dhoma e ruajtjes së gjalpit e ruhet në minus. Ne kryesisht punojmë me produkte të freskëta dhe çdo produkt i ynë është produkt ditor. Nuk qëndron më shumë se 24 orë në dhomë. Nuk qëndron më shumë se 24 orë, sepse paketohet sot, niset në treg për nesër. Është gjithmonë interesante të zbulosh se si prodhohet të pikërisht një produkt të cilin ne e konsumojmë çdo ditë, ama pyetja e cila mua më bren nga brenda prej kohësh është lufra çfarë do të thotë? Emri. Shumë njerëz pyesin për emrin dhe thonë çfarë është lushnjë fier apo diçka e tillë se i lidhin lufra. Faktikisht është bashkimi dy emrave të djemve të mi, Luisa dhe Franci. Lufra. Ja, u zbulua ky sekret. Do doja të ndaleshim pak teknologjia, apo jo? Po. Besoj që është një element kyç dhe i rëndësishëm në prodhimin e produkteve. Më thuaj si është ky raport? Ka ndryshuar dikur i bëni me dy bek gjalpin tani e prodhon fabrika. Për nostalgjinë tënde do të japim edhe një klip Alban. Okay. Se si bëj. Jo, mund ta marrë dy bekun, të bëj dy bekun tani, nuk ka problem. Në mënyrë tradicionale gjalpi. Normalisht teknologjia është pjesë e rëndësishme e një produkti, sepse normalisht në kur punohen me dorë ka kontaminime, ka proceset të ndryshme që mund të ndodhin dhe nga oksidimi i gjalpit e tjera. Kurse nga teknologjia, gjithçka është sterile, punohet brenda kushteve dhe normave që duhet të dali një produkt. Teknologjia dhe zhvillimi që ka marrë industria, normalisht që teknologjia e gjalpit ka hyrë teknologji e re, të gjitha pajisjet janë prej inoksi. Normalisht aty ishte edhe për efekt të kamerave që kishte shumë pjesë të dukshme, por shumica atyre krema shkon drejt në pasterizim, janë të mbyllura. Janë të mbyllura. Normal i keni hapur për të filmuar ne. Sepse nëse njerëzit do shihnin vetëm tubacionin, nuk do kuptonin se çfarë është. Është vërtet, është vërtet. Dalemi pak tek Drita. Drita, sa vite ke qenë teknologë një herë e para? 3 vjet e 5 vjet gat. Për gjithë ata që nuk e dinë se çfarë është një teknolog. Çfarë është ai? Të qenë të një teknolog është një pozicion shumë i rëndësishëm dhe një profesion shumë i rëndësishëm që kërkon në radhë parë njohuri, përkushtim, kërkon studim, që duhet të studiosh, të ajornohesh me të reja të teknologjisë, të shkencës, dhe kërkon aplikim. Duhet të, si themi ne në gjuhën popullore, të lyesh duart, vetë të prodhosh që të bësh teknolog. Nuk mund të bësh teknolog vetëm nga librat, vetëm nga ajo që ke parë, apo që ke trajnuar, apo që jesë lyuar. Duhet pa tjetër të eksperimentosh, të provosh dhe të përmirësosh rezultatin e punës tënde. Puna e teknologut fillon jo vetëm nga pranimi, që është procesi parë në një fabrikë, por fillon që të fermeri. Duke trajnuar fermerët, duke trajnuar grumbullusët, për mënyrën se si trajtohet qumshi, që para procesit të mjeljes që të ushqimi, sepse shumë nga defektet që ndodhin në produktin e gatshëm, e kanë burimin o të baza ushqimore, jo e përshtatshme, mund tjetë me probleme, mund të ketë lënë të huaja, mund të ketë mungesë cilësie, tjera, tjera. Por njëkohësisht edhe të manipulimi, të trajtimi që i bën kafshës para, gjatë dhe pas mjeljes kafshës vetë dhe trajtimit të qumshit, deri në momentin që ai dorëzohet në fabrikë. Këtu një rol shumë të madhë luan higjena, sepse qumshi është si qenie gjallë, përmban të gjitha elementet që përmban një qelizë e gjallë.
dhe kot populli nuk I thot sa I bardha, sa që edhe I zi është, të prishet në dorë, kërkon kushte shumë të forta higjeno-sanitare, që të personeli, që të mjeljet, që të aparatura, larja pastrimi tyre, dhe njëkosisht e ruajtja. Ruajtja në frigorifer. Për cilin do flasim sepse është pjesa frigoriferike, gjithashtu. Dhoma frigoriferike, tanke frigoriferike, tjera, tjera. Ju ulonin të gjithë të Shqiprin, eksportoni? Akoma jo, por jemi në drejtim të bisedimeve për të eksportuar ndoshta në vendet e rajonit. Ju çdo ditë. Kjo jo vetëm jo edhe për fajin ton, por sepse edhe politikat e shtetit janë të tilla. Ju prodhoni çdo ditë një punë kolosale për të përmbushur nevojat e tregut shqiptar, sepse lufra ndodhet kudo në fakt në gjithë Shqipërinë. Si prodhimi ditor i juaj teksa bisedoni, më se që ishte një numër shumë i madh dhe produkti shkon i freskët të nesërme në market. Ne kemi gjithë produktet tona janë gama e produkteve është produkte të freskëta. Dhe çdo produkt i ynë prodhohet brenda 24 orëve është në market. Ne sot marrim kërkesën për produktin, pak a shumë dihet se sa është eturia e tregut. Prodhojmë në mëngjes vjen qumshi nga fermat. Duke ardhur qumshit, duke filluar prodhimin e produkteve me radhë qumësht të pastrizuar, kos, djathë e tjera. Sa fillon me të paketuar produkti, në bazë dite fillon futet të përdhoma frigoriferike dhe të nesërmen është gati I gjithë për treg. Pra në lufra nuk ka stok? Jo, ne prodhojmë me prodhime ditore, kështu që nuk... Produktet tona janë produktet freskëta, që për shembull qumshti rron 8-9 ditë, në qoftë se qumshti do mbahet stok, atëherë kur të shkojë te klienti duhet të shkojë mbas 3-4 ditësh. Normalisht gjithmonë duhet bërë thirrje që ata konsumatorët duhet të lexojnë gjithmonë edhe datën e skadentës, a është rezistent gjalpi dhe çfarë lloj gjalpi është më mirë që ne të konsumojmë. Gjalpin shqiptar që prodhohet lufra që vjen, se shohim edhe gjalp të ndryshëm në treg e nuk dim se nga e ka prejardhjen. Në fakt ka disa lloj gjalp. Gjalprash, por fokusohemi te gjalpi I lopës I freskët që ka në treg. Por gjithmonë klienti duhet të kërkoj, si thua, duhet të kërkoj atë më të mirin. Për vetë faktin, sepse vetë teknologjia e prodhimit të gjalpit kalon në disa procese. Ashtu si kundër është aq I mirë, është një produkt shumë I ushqyshëm, sidomos për fëmijët, flas brezin e ri, fëmijët një vjeç e gjysmë, dy e me radhë, deri sa po dhe për grup mosha të tjera. Ka disa yndyrna shumë të nevojshme për organizmin gjalpi. Po, po. Ka vitaminën A, D, E, një kombinim shumë perfekt, si thua, në një këtë produkt natyral. Ka kalori, t'jep kalori, pandaj dhe është kryesisht është një produkt që t'jep energji. Energji, kalori, për brezineri. Prandaj pra jemi rritur në qëtu me një fetë buke, me gjalpë si për e merje mali në këmpë, dikur këtu që ka energji shumë. Të kryon ndjenjën e ngopjes, sidomos në mëngjes është I këshilushëm, I freskët, por sa I mirë është edhe I ka problematikat e veta. Për vetë faktin se në gjalp duke qenë pjesa yndyrore me shumicë, në yndyrë rriten shumë mikroorganizma, të cilat zhvillohen shumë mirë në këtë yndyrë. Dhe në qoftë se ky gjalp nuk është prodhuar brenda kushteve teknike, nuk është ruajtur brenda kushteve teknike, në gjithë zinxhirin e tij, deri në familje flas, atëherë ai kalon nga efekt pozitiv, kalon në efekt negativ. Prandaj këshilloj zonjave që gjalpin kur ta përdorin, mos e lëm ta hapur në tavolinë, sepse gjalpi oksidohet nga rrezet e diellit, si të ta mbyllin ambalazhin dhe ta fusin direkt në frigorifer. Pra mënyra që ne sot kemi ekspozuar gjalpin në tryez nuk është e duhura kjo në këto momente. Mirë, kjo është për efekt. Sot t'i ka përgatruar sot. Po mirë, në rregull, ndalem pak tek çelësi I suksesit ose I a është cilësia e këtij produkti një sukses në fabrikën lufra, sepse ne e dim shumë mirë që gjalpin e lufrës e gjejmë kudo. Është I pashmangshëm. Ne sot kemi 23 vite punë dhe nga gjithë kjo punë përveç se kam punuar dhe kam mësuar. Dhe gjatë gjithë kësaj pune kam mësuar që trinomi lëndë e parë cilësore, higjena absolute dhe teknologji
korrekte, teknologji bashkohore, japin atë që del një produkt cilësor. Kur them lëndë parë cilësore, do të thotë që të punosh atë që thotë dhe teknologja të punosh që nga fillimi, që nga grumbullimi i qumshtit. Ne kemi dy veterinerë në fabrikë, të cilët pavarësisht se kemi ferma të mëdha që kanë nga 400. Sa ferma keni ju? Ka shumë ferma që janë, ne marrim qumësht nga fushkruja, në shijak, në lushnje, në fier, në vlorë, do të thënë tani janë krijuar shumë ferma që kanë nga 400 dhe deri në 1000 krerlop. Dhe duke qenë këta veterinerë në funksion të fabrikës, përveç veterinerëve që kanë vetë fermat, kontrollojnë veterinerët tanë shkon kontrollojnë higjienën e mjeljes përpara, ushqimin e lopëve dhe gjithë procesin që ndiqet derisa vjen qumshi në fabrikë. Sa i ftohtë është, a ruhet në kushte derisa shkon se pothuajse të gjithë njerëzit e kanë parë autobotin e lufrës që shpërndar gjithkohës nëpër rrugë që mbledh qumshin. Atëherë derisa ky qumësh ruhet në 4 gradë, duhet vidhen në fabrikë në 4 gradë, sepse kjo është shumë e rëndësishme, sepse në 4 gradë frenohen bakteriet dhe nuk zhvillohen më. Kështu që është ndihmon në procesin e ruajtjes së qumshit. Pastaj duke filluar nga higjiena, për higjienën, domethënë në një fabrikë qumshi është kryesorja. Nëse nuk ka higjienë, produkti humbet aromën, humbet shijen, ndoshta ditën e parë të del një produkt i mirë që ti e sheh në sy, por me kalimin e ditëve e humbet atë konsistencën, aromën, shijen që duhet të ketë një produkt i freskët. Për teknologjinë, pastaj ne kemi të gjithë teknologjia që është investuar tek lufra, është e gjitha e vitit 2014-2015, mund të them nga firmat lider botëror, nga grupi Telator for Lan Itali, nga Kronesi në Gjermani, nga Tetra Paku në Suedi, do më thënë janë firma që njihen në gjithë botën si lider të zhvillimit të teknologjisë. Kështu që ky bashkim i këtyre tre komponentëve nxjerr edhe këto produkte që janë kaq cilësore dhe që ne na bëjnë vërtet lider në treg. Ju bëjnë lider se konsumatori pastaj fillon edhe skarcon vetë produktet tek fia. Duke qenë se ju jeni prezant ku do të thotë që flet vetë ky. Si të zgjedhim në treg në fakt doja një gjalp të mirë duke shfrytzuar edhe momentin që ju kemi në studio. Një nga mënyrat që na the pak më parë është ajo që të mos e blem kështu të hapur, duhet jetë i ambalazhuar. Për të garantuar në treg ka disa element. E para ajo që u përmend është etiketimi. Do me thënë që nga kompania, besueshmëria që ka klientit e ka jo kompani, është shumë e rëndësishme, sepse kompanit e më dha, ashtu si kundërësh, lufra, i kanë të standartizuar gjithë proceset, edhe gjithë produktet. Kjo të regon që rinovimi i teknologjisë që është i kombinuar makineri, linja, pajisje dhe teknologji e mirë fillt dhe kualifikimi stafit teknik janë realizuar dhe kjo e garanton deri diku në masën më të madhe klientin që pritshmëritë e tij për këtë produkt janë pozitive sepse është besueshmëria që klienti krijon kur ai konsumon një produkt e pëlqenat, e ka ndjekur në vazhdimësi e me radhë. Te të gjithë produktet duhet parë data e skadencës, duhet parë mënyra e ambalazhimit, për gjalpin duhet parë struktura, shija, aroma. Dhe këtu mund të them se Lufra ka bërë një investim dhe është në vazhdim të këti investimi për të rinovuar teknologjin e gjalpit, në basi gjalpi edhe pse duket i thjesht si një produkt, dhe në përgjithësi jo të gjitha kompanit e provojnë ashtu si kundër është teknologjia e mirë fillt dhe ti, flas gjalpin e freskët, ka shumë operacione ndërmjet për të arritur në atë shije, në atë aromë. Ne përmendohemi që të fusim në treg disa lloj gjalpesh, me bazë gjalpin, si gjalpi i butë ose gjalpi i tavolinës, e disa gjalpe të tjera, por kjo i takon kohës. Po vi, ne këtu jemi. Ne këtu jemi, kështu që edhe ju atje jeni. Po, tek Lufra përdoren kulturat e pastra bakteriale për prodhimin e gjalpit, gjë që është një hap për para në aplikimin e teknologjisë prodhimit. Përdoren nga fermentimi i kremës, sepse që aty vjen aroma e gjalpit e gjitha këto. Vjen aty i merë. Çdo produkt si pas cilësisë, si pas periudës së kohës që ka, dhe më të nga fermentimi. Kur është krem që do fermentohet, ka një temperaturë tjetër dhe ka një dhomë tjetër frigoriferike. Kur është gjalpi përpunuar, ka një dhomë tjetër frigoriferike. Do më thënë, çdo produkt ka standardet e veta gjatë zhvillimit të punës. Mirë, do ndalemi tani tek një klip. Po, do të rregojmë mënyrën e të bërit në formën tradicionale të gjalpit. Do të undim pak dy bekon e kthehemi sërish në studio.
Të dashur miq, këtu jemi me zonjën Ariana. Përshëndetje Ariana. Përshëndetje, mirë se vini. E cila do të na tregoj sot se si bëhet gjalpi në mënyrë tradicionale, siç është bërë për shekuj me radhë në fshatrat shqiptar. Ariana, çfarë kemi këtu? Këtu kemi si fillim kemi ujin e nxehtë që do përvlojmë dy bekun. Ujin e nxehtë shërben për të hequr papastërtitë? Për të përvluar dy bekun që të hiqet papastërtia. Po. Këtu kemi kosin i cili është zënë na qumshi dhe ajkat që të mbledhura 2 ditë më përpara. Pastaj këtu je shkova që do hidhet dalli dhe tasi me lugën që do mblidhet gjalpi. Në fund, atëherë si fillon procesi? Në fillim e marrim ujin dhe e përvlojmë dy bekun. Tani hedhim kosin. Hedhim edhe tjetrin. I shplaj me pak ujë këto që odhëm kosin e të beku. Gjithmonë gjalpi është më mirë të bëhet me kos, jo me qumësht të zirë direkt? Bëhet dhe me qumësht, po më mirë del me kos. Kurse qumëshi e nxjerr më të ëmbël, nuk ka atë shijen e kosit. Tani i mbarua me hedhjen e kosit, i vëmë mbulesën të bekut që të mos na dalim pikat jashtë, ose mos na derdhe, dhe vazhdojmë procesin e tumjes. Kështu e rrajmë neve kosin në zona jonë. Këtë procesin do ta vazhdojmë deri sa të mbaroj të dalë gjalpi. E ka në dorë gjalpi sa të dalë. Mund në dhonoj. Gjatë të tundjes, erë pas ere ne do t'jedhim qikuj të ngrotë, të shoqërojmë që të ndihmoj gjalpi që të dali shpejt, se është i ftohtë. Atëherë, Ariana, tani shohim që ka filluar të mbledhë kokriza. Po, ka filluar të dali kokriza e gjalpit. Më nënë, këto kokrizat e vogla është gjalpi që sa po... Gjalpi që ka filluar të dalit. Të ndahet veç nga dalla. Në kosi. Edhe tani këto do të arrajmë gjerë sa të zmadhojt kokra dhe mbyllet procesi. Tani të apim të shikojmë mirë se në qatë faze kemi gjalpi. Ja, ka filluar që të zmadhojt kokra, po duhet edhe pak që të arrajmë. Kur e filluam në fillim, ja odhëm ujë të ngrotë, sepse kosi ishte në frigoriferi. Kurse kur e mbledhim gjalpin, duhet ujë i ftohtë, sepse bën grumbullimin e kokrave. Me ngrejmë shkopin, tunsin, dhe shikojmë që kokrat janë zmadhuar dhe është në përfundim. Pojmë apjet. Gjalpi ka përfunduar. Hajde shikoj gjalpin se si ka dalë. Atëre... Se juve nga qyteti nuk para i dini këto gjerat e fshatit. Atere, kjo është gjalpi që ka përfunduar procesin e rrahjes. Po, kjo është gjalpi. Dhe është ndarë veç nga dhalla. Po. Tani, nëse ne e rrahim më shumë, prodhon më shumë, apo ka që është? Jo, ka që ke. Ti mund të lodhesh sa të duash? Jo, ajo tjetër është dhalla. Kjo është gjalpi. Tani, si veprohet për të nxjerë nga tunësi? Tani veproh se pasaj dhalin a del jo. Ta një sjelim rreth e rreth brënda të unësit, brënda dy bekut që të mbëhet mbledhja e gjalpit. Ta kokrat që ngele, pasaj mbledhja me lugë në kovë. Ta një kjo është gati për të dali. Është mbledhur në një mas të vetme? Po, është mbledhur në një mas të vetme dhe është gati për të dalë. Shumë interesante kjo teknika, vetëm duke rotulluar, e mbledhim... E mbledhim dhe e të nxjerri. Bëjmë nxjerrje e gjalpit. Ja, gjalpi. Dhe me pjesën tjetër që është dalli, a ka akoma gjalp të mbetur aty? Tek, ja, sa kokriza të vogla, po edhe këtë do të apim, ne tani se zotja majmë për gjalpi. Do të këtë dhe aji pak i ndyrë. Si duhet të ruajtur tani, mba si e kemi nxjerrë? Tani, bëjt shpërlarje me ujtë ngrotë, me ujtë ftotë, sepse po ta lësh me dhalë, ky zëmykë. Prishet. Prishet. Dhe shpërlajmë, ja heqim në dhalli. Në këtë masën e gjalpi që sa po kemi nxjerë, ka akoma dhallë. Po, ka akoma dhallë dhe bëjmë larjen e gjalpit me ujtë ftohtë.
e shpërlajmë deri sa të çojë ujë pastër. Po. Ja jedhim edhe një herë ujë, se është në larje, ja si e lëshovi ujë në pastër, kjo tani s'ka më vallë. Për të arritur këtë gjalp, i hedhim krip, që ta konsumojmë dimrit. Në qoftë se hahet tani... Me kripën rron edhe më shumë. Rron edhe më shumë. Ai që ka qef ta haj pa krip, e ha pa krip. Në qoftë se do ta ruash për dimrit, për kohë të gjatë, i hedh krip. Tani mbasi kemi nxjerr gjalpin në dallin, kemi bërë shkëputje, tani do zbrazim dallin në kovë. E hedhim te kjo kova e pastër. Po, e hedhim te kova e pastër. Ka një aromë karakteristike atë të dhallës edhe gjalpit të freskët. Me dhallën pastaj çfarë bëjmë? Thjesht e konsumojmë me dhallën? Me thjesht e konsumojmë, e pim gjatë beharit, kur tonim ose edhe gjatë dimrit, po e, në të shumtat e rasteve bëhet edhe gjiza. Faleminderit Ariana. Kjo ishte mënyra se si është prodhuar gjalpi me dybek në Shqipëri për shekuj me radhë, të është trashëguar kjo metodë nga brezi në brez. Kemi qenë në shtëpinë e Arianës, ku kemi tundur dybekun, të cilin e kemi sjellë në studio, ndërkohë kemi edhe Arianën, e cila i është bashkuar zonjave të publikut, të lumë shinduar dhe e faleminderit. Mirë e tundje, mirë. Se që kam përshtypjen që gratë e sot me tundin dybekun vetëm për të bërë muskujt e kravën. Në fakt s'kan ardhur kohra të sot. Kam një kuriozitet shumë të madhë, si arrin të rrish në këlloj forme, duke qënë se jene një fabrik me produkte të jashtë zakonsh me bylmeti, dhe bëhën ke gjatin, gjatin, gjitha i ke aty, si arrin të bashkë formë. Vetë gjitha i konsumoj. Po hë, ja, ku është sekreti? Se ne të dy s'po flasim pa. Shumë hipoteza, shumë studime nxjerrin, por unë jam me bindjen që çdo gjë po ta hash me mas, asnjë gjë nuk të shëndosh. Tani po e të provoj, të gjitha gjërat të shëndoshin. Unë nuk gatuaj asnjëherë pa gjalp, asnjë gjell në familjen time nuk bëhet pa gjalp, dhe për të mos thënë çdo ditë të javës, po të paktën 3-4 herë në javë nga i fet bukë me gjalp mbas ditë më pëlqen. Atë lezeton. Kështu që e shoqëruar me një domate të kuqe pastaj. Nuk e ruaj. Mirë, do bëjmë pak diferencën midis prodhimit të gjalpit në fabrikë dhe në kushtet e shtëpisë. Po. Në fakt e përgëzoj zonjën për muskujt që bëri. Por është tjetër të prodhosh gjalp për kushtet e tua familjare, duk nga një lop apo dy, kur ti e di se çfarë lop e ke, çfarë sëmundje ka, edhe në çfarë gjendje shëndetësore është, çfarë ushqimi ha etj. Dhe është tjetër për një baxho, flas, apo një punishte që nuk ka kushtet e dhura, është shumë larg me realizimin e prodhimit të gjalpit nga një fabrikë në mënyrë industriale. Është e vërtetë, në fakt. Kjo lidhet me pojnis që nga dybeku. Dybeku është i ndërtuar nga druri, druri është poroz, mbanë vetë vete pa pastërti, shumë vështirë të lajet e tjera. E tjera ka pas edhe tunca druri, jo vetëm dybek, po dhe tunca. Gjysëm të mekanizuar druri. Se përndërfres gjithëm një kuriozitet është që sot kur saldohen linjat e përpunimit të qumshtit, saldohen me organ dhe kontrolohen brenda që të mos ken asë një pik poroze në mënyrë që e gjithë pjesa tjetë e lëmuar që të mos majmë mbetje gjatë larjes. Edhe është shumë lartë nga tunci inoxi, bile dhe inoxi është i koduar 320 që duhet jetë, mënyra që tha dhe Antoneta e ndërtimit e saldimit i inoxit, që garanton një pastrim kimik të ti në mënyrë të përkryer. Kjo është një ranë. Ana tjetër është se si është marë krema dhe si është trajtuar krema. Krema përmban, këtu ka të bëjë dhe siguria ushqimore produktit, prandaj unë i këshilloj edhe zonjat familjare që bëjnë dhe pazar, që të mos blejnë produkte të hapura ose të pa kontroluara në treg, sepse krema duhet kaloj pa tjetër një proces që është procesi pasterizimit për të shkatëruar mikroflorën patogen ose sëmundje prurse që mund të ketë, si që është shkaktari tuberkulozit, i brucelozës, i mastitit dhe shumë mikroorganizmat të tjera të dëmshme për organizmin. Ndërsa në kompanitë industriale, si që është Lufra edhe të tjera kuptohet,
Këto gjëra janë të tejkaluara, janë absolutisht nën kontroll. Pra ka aparatura të cilat po janë kanë përshtypjen që edhe krema është baktifuga e cila shkarkon 90% të baktereve jashtë që pastron kremën edhe qumshtin që hyn në pastërim. Kanë përshtypjen që ambalazhi është ambalazhi i duhur për të mbështjellë një produkt siç është gjallë, që nuk lejon transmetimin nga jashtë brenda të mikrobeve. E kuptoj. Se jemi në fund të kësaj pjese, unë ju falenderoj shumë që ishit ditën e sotme. Besoj që kemi informuar publikun se ç'është e mirë dhe ç'është e keqe në përzgjedhjen e gjalpit dhe se kë duhet të zgjedhin ato. Dihet tashmë se kë duhet të zgjedhin, është krejt e qartë. Faleminderit. Ne atë kemi zgjedhur sot për të gatuar dhe për të folur. Faleminderit. Mirë, do shkëputemi për spotet publicitare e tani do të flasim për vlerat e gjalpit. I prekëm pak në këtë pjesë, por në pjesën tjetër do të flasim më me hollësi.